ndryshe. O çuna, hajde pra tani të fillojmë tani se zor të presim tani sa të bëni ju. Po, si do të zor të komisë. Po ky ky ndërhyn vend e pavend, duke di. E bën vetëm që të intimidoj të ftuarin gjithmonë. Po. Në studion ton sapo ka mbritur Anajt Kaloti. Mirëpërshëndetje, gjeta, mirëpërshëndetje. Faleminderit për mirëpërshëndetje. Çe kesh ndoshur pak duket mua apo jo? Kam marr këmbën. Kam pas këmbë mjaftueshëm për të ndejt shtëpi. Për ndejt shtëpi. Anajt, mos ka të bëj me emrin Diana, emri jot? Po, është emri mamas mbrapsht. Ah, u pagzova mbrapsht që kur dinda ashtu gjatë gjithë jetës. Shumë interesante që ka sepse rastësisht e pas dhe më thash do të jetë. Për shumë gjëra i shkuan parç Anajtit gjërat. Po, po, po. U ndrua rrugës. U ndrua rrugës. U pagzova. E bëra Kristo. Okej, sigurisht që Shqipëria vlon me fenomenin Big Brother tashmë. Po, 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 tashmë. Do të na pyesë për vulën e Allahut. Apo mund ta pyesë për vulën e PD-s? Jo, do të pyesë, do të pyesë për edhe për patjetër, patjetër. Kështu që un kam përgatitur disa pyetje, Adi ka i gjithmonë i kam më pikantet, kur i kam më përgjithshme. Çfarë din? Kështu që përgatitur për Adi të kesh probleme me Adin. Po shoh Adin pas hyrë ti, është si ti pastaj. Ai thua vetes, asi nuk jam në këtë kon Big Brother që sepse ti ke qenë tek 6-ta, që i bie në vitin 2013, do të thënë ka 10 vjet që ti ke qenë. Po, ka tani teknologjia ka di që ka qenë super experience, po në bazë teknologjisë tani Facebooku, Instagrami janë shumë in, edhe ti do ishe shumë më i famshëm se ç'ke qen para 10 vjetësh apo jo. Në kohën ton ishte Facebooku sa kishte dalë. Sa kishte dalë? Ka qenë viti i parë në 2012, duke tash lan çfarë pak më parë, edhe nuk është që janë ndjem shumë lezetin këtyre lekëve që marrin me postime. Me postime, jo. Po, nuk është që janë ndjem shumë, por që më mirë sepse budallajin e njihte vetëm lagja kur doli Facebooku, pastaj filluan na njihnin gjithë. Po mirë, nuk ndjesht, më thënë, ati isha unë, jo, nuk thua në jera, apo thua? Nuk të edicion, thua? E këtë shimë, nuk të edicion, okay, po thëmë. Thëmë vërtetën, nuk është që e kam e shumë qef ta ripërvoj dhe njerë, sepse është një eksperiencë që... Se ka qenë dy banoj që e ripërvuan. Por janë zakonisht ta që kanë aspiratën për ta fituar. Në momenti kur e fiton një herë dhe di sa e vështirë që është, e ke më të mirë herën e dytë pastaj që çkosh atë. Kjo është, po, po. Sepse ka se dy lloj kategori, ka dy lloj kategorisë, kategoria që futen me read folders atë këto që thatë ju, dhe pjesa tjetër që futen kanë mision të marrin çmimin, të marrin vendin e parë, dhe për ata sigurisht që nuk është aq e thjeshtë. Po mund të kishte një dëshirë tip shumë, do kishte dëshirë të ishte sepse do dohet të përballeshe me Luizin. Do ishte interesante, do ishte interesante. Do ishte shumë interesante. Sepse her pas here edhe unë kam një ndjesi të tillë, do thon kur bën ai një debat dhe këta nuk dinë se si ta debatojnë, unë them po pse s'jam unë aty që ti kthej për gjithë dur. Ti e ke këtë ndjesi? A shumë mendojnë gjithë. Se po ti ishin sa të fortë aty brenda. A shumë mendojnë gjithë nga jashtë, por që Luisi njeh shumë mirë formatin. Ka parë do ishte vështirë për ty. 13 Grande Fratello, një fituesin e 2005-s në 3. Njeh shumë mirë formatin. Po, njeh shumë mirë formatin. Është lojtar shumë i fortë, sigurisht që do ishte interesant një lojë midis lojtarësh të fortë, po do ishte vetë shkatruese për disa nga ne. Bëhet një kështu reunion Grande Fratello me fituesat, ku e diun, kur bëhen dieta. Interesant do ishte. Apo ç'është? A me gjithë fituesat, bëhesh kështu? Po, është një betejë. Po, do interesante do ishte kjo. Si që atë interesante. Me gjithë të fortës. Top Channel duhet ta ketë parasysh këtë që meqen ky është i 9-ti si edicion? Nuk e di, jo, besoj 10-ti duhet të jetë më shumë bash. I 10-ti. Jo, ky është 12-ti, 12-ti. Ai 12-ti, 12-ti, pra. Jan 10 kështu të edhe 2 VIP. Mbaroi 10 edicione me Hallëxhit që ishin. Ne tani filloi me VIP-at. Basi na njëu. Ai 11-ti, ky që ka 11-ti, atë më saktë ky është 11-ti. Po shumë mirë. Vitin tjetër me 11 fituesit i fusi brenda. Edhe çojnë kush janë më. Se dim sa nga ato janë dakord që tyn, por që po dha ta finalist, më vjen finalist. Me finalist është dinamika interesante. Shumë interesante. Është ti mendon që është i padiskutueshëm Luizi si konkurent? Është lojtar i fortë, ka hyrë aty brenda për të fituar çmimin, ka hyrë ta luaj fuqishëm lojën që në javën e parë, javën e dytë, domethënë ka ndjekur atë shembullin tipik të fituesve nëpër botë që bëjnë të startin para tjerëve. Fort. Por që sigurisht është dominant, pati dhe një ullje ngritje shumë që i dha një dorë shumë të madhe kur produksioni e nëzorit i bënda analizat të urinës. Po, ajo ishte, e i doli që nuk që nuk ishte asë i gjëmë. Nuk ishte ideo, ishte në regu. Jo, fiksa në regu. E, po mirë, ka bërë këndu izite, ma abitem.
U habita me këtë. Kam bër disa. Kam bër disa këngë? Disa. Jam bër disa. Po mirë, është fenomen vërtet çuditshëm dhe shumë njerëz jashtë Big Brother po fitojnë lek me këtë punë. Po, po, shumë vërtet. Kanë fituar gjithmonë, domethënë, është vala është aq e madhe sa gjithsekush mundohet të marrë diçka nga ajo, qoftë biznese, që fusin gjëra brenda, ato që janë stampuar në përshpi. Përveç atyre, po them jashtë që s'kan lidhje fare me Big Brotherin. Për shembull, një është ju dilni live për shembull në një edhe keni sponsor apo jo? Më shumë se ju te emisioni. Më shumë se emisioni, imagjino tash. Jan katër veta, kush kemi sponsor? Jeti Dasara me atë. Jo, jemi disa ne, është Mirri, është Dasara, është Balina që ka qenoni opinioniste, është Teodora, është Meridiani. Jemi disa kledi që ishte vjeti. Bëjmë një grup që ndrojmë, lem nga 5 minuta, 10 minuta gjithë e cilit. Dhe diskutoni. Po është këtu një biznes, sepse disa biznese ku qa prestigjose në kërë qytet, që mos t'i përmëndim emrat. Na janë vetë ofruar sepse kanë parë që numrat janë gjithmonë në rritje. Ne bëjmë këtë sfidën sikur marrim verse që ndodh, duke qenë që e kemi fituar ne, pse ndodhi kjo për atë gjë. Jeni më të mbetuar. Rrim ne si bufane. Nga rrim si bufane. Dim të sekretet e lojës, gjëra që nuk i kupton. Ju dini fitoni lek vëlla, kaq është. Dhe unë gjithmonë për njëri sill kam gjithmonë respekt, ëh. Po absolutisht. Çdo lloj karakteri të ketë njeriu që arrin nëpërmjet këtyre situatave. Të krijojmë live i parë që paguhemi për live në gjithë botën. Domethënë nuk ka asnjë rast tjetër të dytë, shu i marrin legët nga YouTube-i, pjesa tjetër, po që të brendohen në live me kapele, me bluzën, me kështu është hera e parë. Është hera e parë. Edhe Maluma kur futet live shkon 10.000, 12.000, ne kemi shku 17.000, 18.000. Kemi 17.000, 18.000 ndjekës live? Po. Për natë. Domethënë sa herë që ka prime. Domethënë ju sot në orën 8 jeni në prime, në do ta hapim nga këtu, se ora 8 në kap tu kam përshtyrë. Jo, 8:10 morojmë këtu që pa merak. Mund ta bëjmë pa merak. Dëgjoj, domethënë u bëra kurioz, klikova emrin tënd në internet, në Google, edhe më doli një intervistë i shokut tënd. Okej. Që ka qenë ti Big Brother, ai ka folur për ty. Okej. Edhe ka thënë që ti ke qenë një Don Juan. Mbasi ka parë shikuar, mbasi dola. Mbasi do dilja. Nuk e di. Apo më jese pak. Ti je një Don Juan? E fort, ka fort. Po unë beqarja, më stajtano. Beqarja, aktualizje beqarja? Ka dhe që janë martuar që janë... Janë Don Juan? Po... Ja, ja, shife, shife. Edhe pa followers. Edhe pa followers. Ske ku e kap. Ske ku e kap që vjetë një dorë. Ku lëviz nga Facebooku më shumë apo nga Instagram? Jo, unë kam e qdo nga rritë të parë. Me sa mora vesh, se unë nge dija, ti ke filluar një emision televizion? Apo, sa ko ke? Qa lidi kemi televizion, dhe më thënë, aktualisht? Lidhja, unë kam studiu gastarire, para. Ta fillim nga kjo. Po, eksperienca parë televizive ka qenë Big Brother. Pastaj bëra një emision timi në Albania Best Deal, që ka shumë mundësi që një version 6 mund ta rithem dhe në Top Channel. Që shkonin në për këto resorte dhe mundonim që të merrnim oferta të lira për njerëzit që nuk kishin mundësi. Bën një lloj marrveshje. Ne ofron. Edhe sikur ta vodhëm duket? Ne. Po. Çka interesante kjo, ti bën një marrveshje me atë dhe unë shkoj ha lir? Po, bënim një për, domethënë, shtresa mesme që do të shkojnë në resortet e luksit, po themi, por që nuk e ka mundësi. Mundësin, po. Ne shkonin, provonin gjithçka që kishte brenda 4-5 veta, dhe në fund fare bën një përballje me stafin e resortit dhe thonin duam të dhëmën, të pjatën, të supën. Ja, kanë ndihmuar, është formal interesant. Po, dhe në fund fare ardhim një marrveshje që ata për shumë ne i thonin korrika, ata thonin jo se është lirë, okay, na jep ngushtë, na çon shtator, bën një marrveshje. Marrveshje për shtresat e nevojë i bie kësaj. Po, për 5-6 dhoma, 10 dhoma. Ata që smundeshin. Po, edhe ka ndonjë interesante. Gjithë hotelet i dhanë dhomat, për fat mirë nuk rritën. Njerëzit prenotonin direkt e pati impakt. Ah, sa interesante, shumë interesante. Tani në Radio Televizion Shqiptar, me që jemi edhe këtu afër, mos tani pa përmendur. Ne shkojmë është ne paguajmë taksa për televizion. Po. Paguajmë taksa, kështu që e përmendim me shumë dëshirë. Kemi rrugët e mira, sigurt. Se paguani të gjithë. Fani kujt janë Big Brother? E ka përcaktuar më duket tani. Jam në fillim e kam nisur me Armaldon, them drejtë, me Maestro, që thon. Përcoj sa mesazhe goxha pozitive. E humbi pak rrugën në Obor, siç thënë në këtë të Kosovës, i humbi rrugën në Obor, por që besoj do ta gjej prap. Pastaj Olta Luisi janë super lojtar, janë një biçat aty formatit, do thoja, edhe kam përshtypjen meritojnë respektin tim të dy. Okej. Okay. Nëse keni pyetje ti se jo. Po mi shkatërrova pyetjet, nice. Ti shkatërrova pyetjet e mia. Ishim brenda një. Atë do të bashkëpunojmë atë. Jo, s'ka rëndsi. Ulemi bashkë, bëjmë pyetje. Po modifikoj rrugës un pyetje valla. Nëse do të ishim prapë brenda. Po. Me kë nga goca do grisha. Sa marrdhënë të mia.
O, po, mund bjetë ndashuri, ja, kujtë më do pëlqen, kush pëlqen? Ndashuri? Po të ndashuri, në basë ndashuri. Unë nuk i besoj shumë këto historitë e dashurisë brenda shtëpisë Big Brother. Deri tani, do më thënë, janë 4 që janë ndashuruar, o greni i famshëm me Nedën. A, që i kanë rezistu kohës. Po dhe ti, është Daxi me, po themi që i kanë rezistu. A, i kanë rezistuar në basa saj, po. A, në muskutirë që. A, në muskutirë, po, që e vazhdojnë në basa saj. Bajnë akoma në kostumin. Po, po, jam bërë me fëmi, dhe më thëmë. Po, është Daxi me Pjemin, është Sara dhe Inge, që i kanë marrë për... Po, Sara vazhdojnë atë me... Po, po, to janë, edhe është edhe çifti fundit Luis Chiara, që besoj. Por që ti beson që ata jo, un besoj që njeriu nuk është normale të dashurohet në kushte të jo të zakonshme, sepse un besoj që ajo lojë është një eksperiment ku në momente të caktuara ne bëhemi pjesë e eksperimentit dhe na merr vrullit. Duhet të bëjmë gjëra aty mund dashurohesh me një pemë. Nëse ata nëse i çojmë një palmë i mbjellim në obor të shtëpisë, ata do të çohen gjithë, do rrethojnë palmën dhe do thonë ua, palma e bukur, e bukur. Sa i është kopshti atyre i hedhën. Çka për të bërë një se un më vjen ajër na do të jem dhe unë intervistu. Për çfarë kishim gjë? Ishte erdhë. Do të marr intervistë. Jo, po shpjegoj pjesën e parë këtë lojë psikologjike të dashurisë që ndodh brenda Big Brother. Edhe më kujtohet për shembull rasti që një burgosur bën dashuri për shembull me një burgosur që s'kan fare janë në distancë, në burgje. S'kan brenë letrash. Shkoj sepse nevoja ku janë aty? Një burgosur me një burgosur tjetër. Me një vajzë që është e burgosur. Me një vajzë që është jashtë. Bien në dashuri. Spitali. Thashë dy burra. Pra, është një dashuri prej hallit, të themi, a kupton? Duket të është dashuri e zjarrtë, e fortë, kështu ndodh edhe brenda Big Brother. Gjenjat aty janë grada shumë të lartë. Edhe kanë edhe për shumë kollaj që të biesh, domethënë flasim për fëmijë. Dashuria jote në Big Brother u fik më një herë mbasi mbaroi? Sa u fikën dritat. Sa u fikën dritat. Që unë dhe anajte kam parë që është një djalë i programuar për gjërat e veta, kështu që por qeni sinqert. Ti kur ke qenë Big Brother, ke pas lidhje jashtë edhe apo jo? Jo. Ti s'ke qenë nga këta që ke lidhje jashtë? Nuk kam pasur as jashtë, po s'kam planuar që kam as brenda, më kupton? Sepse ne nuk u puthnim, nuk kishim kështu. S'kishe kështu gjëra atë, vetëm dëshira. E mbanin vendin. Se është një thashë them që Luizi paska pas një dashur jashtë. Ka një të dashur, domethënë. Kështu thonë. Po kujtojmë se çfilitet. Që Maria joj mbajë Instagram, kështu thonë. Unë edhe për ty kam të gjithë. Që kam dashur? Me shaka. Po kjo jo, dëgjoj, kjo është normale për mua. Për këtë din gjithë që unë kam dashur. Madje më bukur ishte që ishte Dasara apo si doli lafti Adit. E ishte Dasara apo si tjetër, jam drën. Dasara ishte javën tjetër këtu dhe në intervistën që bëmë Dasara. I tham se ne kemi një intervistë që ta bëjmë ty, sepse ne i vëmë atyre që mund t'ja vlejmë, se për ty s'ja vlejmë, sepse ti nuk të regonë, nuk kam cita. Ti nuk e cita. Edhe në vënd të fjallë, në vënd të seksit, në fjallë e seks, ne vendosëm i fjallë tjetër. Pa. Për shumë në rasin tënë mund të vendosëm gazetarë. Por, dhe përgjithi të kam ndjekur me këtë, e ke të huazuar nga portokallia ndër. Jo, kjo ka lindur, në fakt, unë kam parë një stand-up të gazetarit Mustafa Nano dhe ai e përmendi një herë në stand-up. Ai ishte vaksin fjalën? Po, dhe nuk e zhvilloi dhe mua merri shumë keq. Që ngeli aty. Kjo gjetja ishte ai tha në vend të fjalës seks do vëm fjalën vaksin, sot tha, edhe kaq tha. Ishte shumë e bukur për mua se ti ke bërë vaksinën. Sot ke bërë vaksinë sot tha. Dhe Dasara kur pyetëm ne që me kë, domethënë në vend të fjalës seks do vënë fjalë vendosë fjalën intervistë. Dhe i tham me këtë do të bëj intervistë kanë të dy. Dasara më tha me ty kam bërë. Aq e keq është Dasara. Si ban që çka ka brenda i thirr për jashtë. Jo, ishte fantazi Dasara. si të duket kjo lidhje midis Kristit dhe Kejsit? Se unë shoh shumë dyshim. Tre që nga emri Kristi, Kris është Kris apo është Kris Kejsi? Kris Kejsi. Ma duket më e bukur e Bertit me Sabianin. Kjo është po. Tamë. Është më interesante kjo e Bertit me Sabianin. Bertit me Sabianin ka energji më të fortë nga jashtë. Krushi do të bëj kështu me njëri tjetrin, kanë dhënë shpatat. Po pse çka kanë thënë nuk e kam idenë. Po Sabiani bën sa status e Berti ja kthen nga krau tjetër. Madje Sabiani ka larguar kjo vajzën që është loj. Kjo do të bëhet follower. Për herë të parë për herë të parë po çojm Krush. Jo Sale do të thotë. E ditë janë në rrugës vino kanë në rrugës. Sale. Ja po vjen Sabiani dhe më pret nga ana tjetër. Edhe një informacion që duhet ta shtoj brenda arkivës sonde.
ka larguar emrin e vajzës ti nga Instagrami, diti? Ka bër unfollow vajzën e ti. Vajzën e ti. Ka bër unfollow, po. Po, pas ka marr vendime radikale. Po, nuk e di, do shkoj ku do shkoj kjo botë. Nëse do kishte një ofertë, do hyje Big Brother? E kam mendu vjet këtë punë. Sa më është bërë një si gjysmë ofertë. Kam qenë te zyrat e Top Channel, po thash është lojë vështirë, duhet të shkëputem nga gjithçka. Dhe do dhe nga 2-3 vjetë më rapa që marrës vetën. Nuk e vjen po, po. Jo, ja vlen, është super experience, sigurisht që ja vlen, por po t'ishtë në një gjë më madhe, ndë një ku e di unë do t'a mendoja. Jo, nuk e vlen mendoja. Për atë që ti bën sot njetë, flas. Po t'lej gjithë shka, do më duhet që një vit marrë vetë nga krau po. Tjetër. Për se këtu Shqipëri i kemi shumë mirë marrëdhënie me njerëzit që duan punojnë dhe po na ikën dhe këta. Edhe këta po, kapa. Ne kemi shumë njerëz që po presin gjedera për të filluar punën. Po, andaj dëgjojmë këtë publikun që thonë çfarë niveli për banorët, po, gjithmonë po, po. Nuk e di tani një kod afus. Mos duhet gjejmë ca banorë që të kenë nivel akademik, si mendon, se kanë bërë dhënë tjetër këtu tjetër. Është një sa të shkëputen pak nga ato të kaluarit. Kjo ndodh vetëm 2 javë para, ke vënë? Sa hyn çan këta VIP-a, ata ishin më mirë. Vjetë thoshin tas janë VIP-a fare. Pastaj kur bëna shumë të famshëm, i Duart Rokistin kur dolën, morën emisione, gjëra bën domthonë ngret. Tani hyn ta tre çajën këta, ata vjen opsa kalojnë 2 javë, tani ho bëhet një lëvizje që e njëjta gjë të ndodhi dhe vitin tjetër kur të vi dikush, domthonë ishte i fort Luisi as 2 javë të para dhe pastaj. Ja, pa ky është publiku jon. Ky është publiku jon. Shumë në gjithë botën. Për këtë fenomenin, domthonë ndodh vetëm në Shqipëri kjo apo në gjithë botën është kjo që kur krijon këto kënaqësit ose këto afeksione ndaj lojtarëve, domethënë, edhe për lojtarët e tjerë ose për ata që përkrahin lojtarët e tjerë, është një lum i tërë mallkime sharjesh dhe presionesh dhe gati deri vrasje, deri vrasje. Vetëm Shqipëri besoi ndodh kjo apo? Ka arritur një pikë që shumica njerëzve nuk po shprehen dot më, edhe nëse ka diçka që nuk i pëlqen, nuk shprehen dot më. Nuk shprehen për shkak të fluksit apo. Po, fluksi është shumë i madh. Unë herën pas here në live-in ton kam gjeneruar një lloj debati që i them dhe grupit, se jemi në një grup WhatsApp që sado që dikush shumica mund të jenë me njërin apo me tjetrin, ne duhet i themi gjërat ashtu siç janë, si pavarësisht ashtu si mendoni, po. Dhe kjo na ka bërë diçka që të ndjekshëm. Sepse herën pas here unë i kam gjujt shumë fort dhe Luisit i kam gjujt shumë fort dhe... Po kur me reagime negative... Po ka marrë shumë negative. Si ndjesë, unë e kam shumë problem këtu. Po kam thënë këtë gjën që juve jam justifikuar me këtë që juve keni në familje njërës që i doni dhe që vjen një moment që thonë e këtë gjë nuk e ken regu. Nuk ka si ti tjetë diku që të ketë gjithë shka në regu. Një perfekcion, po, po. Që që do themi dhe ato gjëra që me këtë njëri nuk jam regu, që kemi regu me njëri tjetër një radhë parë. Pastaj, por reagimet janë shumë të forte, janë frikshme. Domethënë një vrull që ndryshon nga se sepse lën komenta aty në live, domethënë nga pozitive ulen negative ato gjëra. Por që do të kemi bërë një deal që do të themi të vërtetën edhe çuar. Shumë mi keni bërë. Pse era kjo, s'ka ndonjë gjë. Jo, ka. Po grip. Ah, okay, kuptova. Pse ti Adi mendon që nuk do thuash gjëra të tilla sepse ti ka ndonjë komenteve? Nisë, Eva, nuk është vetëm kjo. Nuk është vetëm komentet, ha? Influencohesh. Po shikoj, unë jam ndikuar një herë që nga historia jote. Po, mban më vjet. Po, vjet. Edhe unë ndikova edhe u bëra një. Ai nuk do ta përsëris, po tani mallkimet drejtë që morë shkën tek personalja ime, po jo tek familja dhe fëmia, kuptuat? Tani shqiptar jemi tek e fundit të historisë. Jo, problemi është që pse duhet shkosh deri aty kur kjo është një lojë? Është marrë me fëmijë. O, çfarë ndryshon jetën e ti opinioni i Anajdit, ëh? Ndryshon aty njeriu që dëgjojnë që ky flet diçka për Luizin kundra, çfarë ndryshon jeta në atë ti njeriu? Shih, është ideja që kjo lloj loja Luizin këtë rast ka qenë aq e fortë sa ka marrë shumë njerëz mbas vetes. Domethënë dhe kjo që bën me Kiarën që herë do, herë largon, herë afron, herë sri dot për atë rigjid ditën nga mbrapa. Kështu dhe kjo ne na ka lënë çik hapësira që themi ca gjëra që nuk janë ashtu siç duhet ose nuk shkojnë në formën e dur. Për pjesën tjetër pastaj të bërit loj, ka marrë një risk shumë patë për sisti përse ka një shumë dhunëshme dhe këshu që duhet edhe kjo fatura këtyre që themi ne është madhë, është pjesë e kësaj, po kjo nuk e ndalon atë të në misioni që ka marrë dhe në atë që do qëjtë dhe në fund. Ja, pasi, konvergën një të mendim e Anajtën dhe për punën e Luizit, sale, i sekonë, sepse unë them që e ka parë përveç Bigu që ka parë në Shqipëri, unë them që ka parë dhe Big Brother Alaska, dhe aty mund të këtë shkuar Luizit, sa i ka... Alaska, i ka bërë, i bën detyrat, i di detyrat e shpis. Po, e shumë këtë përshpjeg. Po bënda në jene. Ja, një sekund, kam dhe i pyrje, kam dhe i pyrje të fundit. Kë nuk duron dot aty në Big Brother, që nuk të duket këtë fare, do më thëmë. Nuk duron, që nuk ke fare simpati.
Të letarët që janë si ambazhura, kam përshtypjen. Do të thënë që hynë në shtëpi dhe bëjnë dritë vetëm tek ajo sipërfaqja ku ndriçon ambazhuri. Pjesa tjetër e shtëpisë, si mendon? A janë pjesa redimit? Po, bravo, janë tip pjesa redimit. Për shumë Anita. Kan hyrë disa dhe kanë dalë këtë vit. Ka qenë Kyeni, ka qenë Bjordi, ka qenë Anita. Si hynë dolën, po? Siç nuk është që ndryshojnë gjën temperaturat e lojës. Për mendimin janë nga ato rastet ku produksioni thot që ja futëm kotë. Na hangë spazë me na hangë në bukën kotë. Na bëjmë të anëzirë. Na hangë në bukën kotë. A mamë si t'ja bëjmë të anëzirë, mamë. Kjo është hangë vete. Se dhe nuk e nominojnë se harrojnë që është aty. Po, se shef njeri. Tarëgjosh jetë o drita për Bjordin. Bjordin dhe për herë tretë të vishë. Njërë, ndërko. Se bodhe një këshpjave. Do pëm një shkëpute publicitare. Keni këngë preferuar? System of the Down. E ka vërtet? Oh, Lonely Day. E pas kemi Lonely Day. System of the Down. Line of Day. Lonely Day. Ditë vetmuara. Lonely Day. Asa unë jam anglisht, jam si ai unë. Jam çik po mirë se maestro. Por mos u largoni sepse do vazhdojmë intervistën me Anajin, sepse kemi pyetje pa nivel tani. Ti përgjithë mund t'i kesh me nivel. Ani do na rritet audienca. Vetëm pas pak këtu në Top Albania Radio.